Pepe sa ljep. Jepi zjerba, jepi, hajde ma shpejt. Dhe ta fa shpreta për fa se dhe nëzez me gjesht, se këtire herë me dyg me, për s'kina pas hez me loj me shpejt. Për si vje shpreti si a i foni me punu me gjesht, kur s'kis pas pak ish mormenja? E, mene sa ljep. A për din? Për di se... Që këta janë me androidët? Për mi. Jo, këtë. Oje, ta për me veshti që është e qaj par andronikja. Halo, që ta shë marove, ta shë dejtë zë jetë marove. Se mazor, keni që këna me popove që në tina, psa? A ki dhe puna i sana? O, pa ma shpoj, pra unë e gota, ka ma du këtë marove, këtë kërë. Që sali se i qaj me se anë të në qëtë kërë i kumë, sali? Që ljak mëj, blok i ljak mëj. Në keni në ushën bre sali që atë ka hi, kja farë tërpije, kja farë lakmije bre pusit. E dhe qajnë këtu me pime të ba dikysh me qak. Të diodh bre, të diodh pa kamin e zote. I se blën që këmi e qete. Ma i shëfi tonë kja ja pi, tonë kjo ven. Presina vje puna, dy pleqme, nejt, kërkush tjetër, 7 tavolina, këtu mi që në ti. A dhe qoj për si qaj spijet bre dhe që në ti, shëfi. Shka me pune, shka me marua, kam janë gjita. Ha vëllaj se, a për të kujtojt valohin këm që i qaj bëll. Që kër e hesha të kujtojt nëtë, kër e hesha të i parit, kër dilë shak të i furit, po haqe keni që kemë, pasha zëtë ishte më dhimke. A të kujtojt për të ashtu të mjeku që më tha mjeku a me ashma jo, se në nga vetë kish pasha rëmu që ashtë të cjene. Tha, mës lëke tha ke që i qaj kër e kon e martu me qëtë, për qish me s'këm që i qi, i hesha o të sëmë, për. Tha valoj për që ta kje, zga atje të mushti dhe ta si lejtar, ta që i luj bër i bërë, që si hem bërë, dhe që nga të? Liftirë, për ne nga kon këla blak me këtë njerë, ku au kon që si sojë liftirë? Valoj. S'ke pas qare pa i qi nëtë, qare, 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 tre, tre më të por që ti malë do të kemi qinë, Sofi, për mi një ata njerë. Po më nësa e... Shka ke hek, me i sërpi? Qis, kom i gëmohi... Po valoj, kom i ekse... Zdi qësht je gjallë? Qësht pasaj kësht pijë? Pasha zëti, vesh ka njerë doke vetja matë. O, pasha zëti... Matë, më doke vesh bilshu dhe thëj matë. Qa ke hek shpirta? As po ti e shka hek qëtash? Pa në shpirta qa ka? Pa i se kom, e që likit e shve kom. Që likit se marishe... Edhe në burna me këta shfar gruje kumë. Je, po se të tek vesh me maru fmi. A në këta nike për muhe 7.000. Tri qika, nëllja nga metë më nga këqyru. Ku metë nga të atyrë, qike nëllja vëllaj mësë me konë, qasë të hajë? Shkunë, Sofi, shkunë për endimës, do shkunë shërë, do anë, do anë, për nërë, dhe të këqyri. Qëtë kështë më të nëve ti murë gra, dhe në për Prishtina, dhe në për Gërbeta, kështë për nërë për bërë ty bënja ni. Le dole për peqa për shpa janë të ljumë dhe dhe minja, pëshe? A janë të ljumë dhe në jo? Sjën dhe janë. Kushtë të pikanë, mund qilë po, kjerët po, parët po. Edhe në fund, shka? Kërgjës? Shka dashni, shka, se në ljohë ndarë. Se në ljohë ndarë. Dashni a ju në kazgo shumë? Pa e valohi ti e për kazgo se se ko... Grej, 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 me shpërndolov. O, ma ka që ljohëni besim, bra, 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 yes! Bravo! Bravo! Hajdi, gjulli mashum, shpërndoni mashum, mashum, mashum! Ini mahu dia ini suka sekali ini lah. Bravo. Mama. Kau tu lip tepiya, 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 tapi tidak ada meloa. Nanti yang di mana kau nak pergi? Ka sa mëshin e dëshën dy faqet e jashtë e mund dërën. Aja plaka me rruga e vjetra. Si dole tishtë këm kalëzuës, e për kënë herët, vishan gjëtësante. Djali është i shtyrë rrashe 4 dit. Pëthet hini lajve shpërdo në lojfi ne.
Na lutin jo, na lutin jo. Ta të çetë hoja sa më shpejt, të hoja pa shans. Fatal ka kanë shkollë. Oh, çero, ti ja vi. Ti më ka punë se ka djua ti. Ti më ka çetë. Oh, zati shalla që për më nëjë theshin, a këtëve që... E ka ushka të po që tje? A këtëve për djolin e sobrës që theshin që shte i ka hija i keqë që... Oh, ma, djoj, shalla që fise do të me boni zgjidhje që vare shkirë. E që vare duan me prungë këtu pa u tranu, e që ka me bona? Me himi fëllë. Kuna? Me himi fëllë. Bolli, a do më lumë dhe jeshe në shta qëtësuit. Shpërndone, I muti kjo internet e haj. Ani ti mi avon atë letër sa? Garant se telefon. Ka bana dy shkapa. Jo për dje. Pasha shpirtin e nosi. Ja ja. Ka po bana ti tani. Ka pe internet këtu. Shkau tranu. Faqet zeza sa lepa. Shkau tranu. O sa li zahre na tre brum me tre. Ma sa ma kesh. O shtiru që nizete. Sa jetë shtiru? Pasha gjosta. Që nizete tre jetë sa bo. E ka homer dreqi. Kina lujt mes, kina lujt. I da tranu. Se kina posta për pora. Në koma të lumë të zëti, bro! I bom të të lëstera me drita këtë si nga vina që! Shpendoja, bet! O, dreqi! Kun më lu e shpendoja! Kun më... O, valoj! Sari me herbic! Vic sonën e për ora shpendoja se mutirë! Mutirë! Mës ma hipit! Mës i bërë nështi! Mës ma hipit! Oje! O, pasha zote! Mës ma hipit dure! O, ljonin ka venir! Mës ma hipit dure! Ljonin ka venir! Ljonin ka venir! Ljonin ka venir! Ljonin ka venir! Kalo t'joni jem, peke po këm zele gjegë zëhtë dhe vëro, so ljoni, so ka prulli, so le fondi. Shama pak, shama pak. Hejmë tani, mës kites. Shka je tranu, mërë kuar, faj ljoja, ljoan. Epa, kuar, kuar ljoni. Qashtë, bërteti. Kuar ljoni, a je normal mërë. A je normal. Kun me shpërndo, kun me shpërndo. Gjogë, kushaj pijonis, shka të quaj pijonis. E ndihon e mashtirë të arru i shpinën. Që ta oga, që ashtë të quaj për Gjermanis? Zëpë të dëvëro! Shka për gjondhëj! Qa? Shka të qitaj! Qa të qitaj! Qa të qitë për të toga! A pa jene në majhë në timre për... Qyre! Qyre thuj? Qyre thuj! Qyre për të toga! Hajde kohë të ashtë ti! Hajde kohë! I kohë shpohë! Qishoj grusë këtene! Se ti me gjithë Leonia për qa Ljargo, më kukur, ka i tërën për shkirë! Për shkirën, mëra i tërën, o, djoni! Qëmë mu? Hajdo në taru i shpinën apet! Pasha shpirtin e nëllë! Tonesh! Ta? Nëllës tonë, ta? Nëllës tonë! Po! Pasha që të zëti që pëtër! O, vëllohi, resh më sot që i bobaje! Ja kira me dollë napi, shpija, je për në tranove! Hajde kom! Në tranove, që edhe shpirtin e shuka! Në Shpërndone, shpërndone, shpërndone! Pa ti me shpërndone i vratë për shpi për ti sot i sekonde! Ma mirë ko me shku me punu në furë, bili me shpërndo buk! A pusit mort, ha? Pusit mort, ha? Mos pahim gjyna me tamën e. Pa pa gjyna. Mos pahim gjyna. O e këni be, dilni jasht, dilni jasht, hajde dilni jasht, dilni, hajde jasht, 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 se për ma pengë një lojve, dilni, jasht, jasht, dilni. Dilnia, dilnia! Qa dilnia? O kuku, o pasha shpirtin e nëllës e shkira. O vesh je i njëllës, o vesh je i njëllës e pita. O dilnia, dilnia, dilnia. Kuna marrë pithon dilnia? Ku ashtë Leoni? Leoni marrë kanë zemrë. Ojl, mozo, ojl, zemrë jam fart joli mire që parë, ojl. Qa jetu po këtë ojl? O laj, bre, më qoj njëndës Leona dhe pora. Qësh më Leona i të nëza Leoni që të nëza na? Neve përdem në bo bëdoll pore, ku pore këtë bre? Ku pore këtë? Ku jetë pore? Piti këtu, ku se... Pikona? Qoj që fitu dhe shtash? Unë e 2000 euro, ko? Kushka, pas termën e pas kanë zërë? Sali? He? Sali, njëvre... Pas zotër që... Që që njoni për shumë të i Belgjike, hej, plagi! Në sërnje. O, të përshëndi për të nata shë gru njoni. Për sërnja, tha të... Që e gruja? Po, ku të i mjerë të djam? Që po, sa që... Që të i fitë anar? Po, ku i në sa përde, ki në sa... Që të potë, djam? Që të të potë, djam? E ta në i merë, vi shpiti këtu, ku të i merë,
Po veç na vin pore të na shpe. Pore të pina? Shpërdon e lojvin? E hajde, hajde, shpërdon e lojvin! O, vallohi, qështë me saline që të ndëshaj, po që këtë djallë, se kena mi heqë. Kur qyrë sa heqë? Pa se kena di që ke po... Ja ka njështë po full me do tigra, me do leona. Pa fi të ka po... Ku më i napati një dhe? Të dira më sonë. Që të thoni? Pa ju, me në vizhjoll ti për të tim shtëta majtë bo me dhe në si djalli, a di të thashe e lene sajnë? Me men të fmive. Ku laj? Shka? A ka shpendoj? 5.000 vjeta për të ka po? Oj, qyqe këna po! More, more, more! Oj, qyqe këna, oj! Haj! Qa ti laj, ka këm konë hur, ka këm po, beson thiri sa bria për jashti. Pashka po! Oj, nane na këni po, oj! Zëp, të të vëno! Zëp, të të vëno! Me gjithë, Johan! Ko e nane? Het, het! Het! O, Johan, mi shumë pasë në zonë, shka Johan, harde!